Një zënk mes në zënësve të shkollës 28 nëntori në Prishtinë, ndodhur para 6 vjetësh, përfundoi me një vrasje. Pas këti rasti, familjet Halimi dhe Bekteshi qëndruan në hasmëri, por nga sot, tek ata, ndjenja e hakmarrjes nuk ekziston. Mes dhembjes për të birin, familja Halimi fali gjakun e familjarit. Traditat e vjetra ja kanë lënë vendin drejtësisë. Zoti ka thënë një mirë mandi për juve të falë. Madje për juve të zonë dorën, se kjo është ma e lehtë, është ma e mirë. Pas gati 6 vjet hasmërie, familja Halimi nga komuna e Obiliqit fali gjakun e djalit të tyre, i cili humbi jetën pas një ngatrese me disa nxënës të shkollës 28 nëntori në Prishtinë. Familja Halimi lutet që ky të jetë rasti i fundit. Mirë, kon kjo për gjithë një shkolla së ndodhë kur, shkolla është e para, edhe më ma që ke jetë. Përfaqësuesi i familjes Bekteshi tha se ndjen dhëmbje për të rinë e vrarë, derisa u janë mirënjohës familjes së të dëmtuarit dhe të gjithëve që ndërmjetësuan për këtë falje. Njëri më konë, sikur në më konë i pshilën, si më konë i dekës, gjallë më konë pasë më konë dekë, e sot për një rehtën shumë, shumë njërë. Falimi shumë, shumë për zotit, për asoj familje, për gjithë ata që kanë jetë për njëve. Por shurin nga tresës dhe flakin e hakmarës, si që tha në këtë rast, duhej për kushtim. Nga tresa gjithmonë janë të randa dhe apelojmë të popullit shqiptar që t'jenë në rastit e fundit këto që mirë me pajtimin e tyre dhe të të përfundoj gjithë shka me ditën e sodit. Për shpërblimet të mëdha për këtë humanizëm të madhë që e boni kjo familje, andaj na çdo respekt për ta, nuk po i përmendim ato hjekat ato se na e kemi edhe borç, edhe si në aspektin fetar, edhe në aspektin kombëtar, edhe në aspektin njerëzor, që t'ju dalim dim njerëzve ku kanë nevoja ta. Dëshira që nga tresat, vrasjet dhe hakmarjet e plagës së kaluarës ishte mesazhi të pranishmëve me rastin e pajtimit të familjeve Halimi dhe Bekteshi, të cilat i ashtrin dorën e pajtimit njëra tjetrës.